Mirë, jemi rikthyer në studio, do të shkojmë me zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që ditët kalojnë, atmosfera elektorale para zgjedhore atje nxehet më shumë, përqindja e atyre që urrejnë të dyja palët politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është më e lartë që prej vitit 1988, thuhej në një sondazh të analistëve të Pew Research Center në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sipas tyre 25% e pjesëmarrësve kishin opinion negativ si për presidentin Joe Biden, ashtu dhe për rivalin e tij republikan Donald Trump. 36% e shihnin me më shumë avantazh Trumpin, por jo Biden, ndërsa 34% mendonin të kundërtën. Sondazhi tregon se refuzuesit e dy fisht ishin shtuar ndjeshëm që prej vitit 1988 dhe thuajse dy fishuar prej vitit 2020, ku Joe Biden dhe Donald Trump u përballën për herë të parë si rival direkt.